Jo, përshëndetje prapë prej spitalit. Në tashtem ju informu që sot edhe dje më erdhën do video prej Kosovës për të dreshin. Mendova që me bo një vlog edhe që më ju të regu se ku është të dreshin, që fa gjendje është të dreshin, që kanë të regullu për momentin. Keni me patë është edhe videot edhe foto që mi kanë qumë. Mosu trishtoni kërë shikni se në që fa gjendje është. Më së të ishtoni kërë ishini motorin tokë pjesë shpërndome në për këtë garajën. Më së të ishtoni se këtë kam e rëgullu. Po më doket, ma kam anë fjallin, nuk e di. Ka thonë që këtë rëgullohet, ta këshyrim të spëdi. Edhe shumë po mjen këtë që une nuk jem në prezen. Edhe mi bo vetë vlogat, vetë videot. Edhe po besoj që edhe disa ditë të të botë puna mire edhe kështu që të më këthuj prap jetës. Si që shtamë në gjithërë, mos të dërzoni se ka dhe ma keq. Kështu që këshu një videon edhe komentoni se qka po menoni, a ka mu hece e motor, a ka me dhej dhe e motor, prap dikur, qka po menoni. Shihemi në vlogin tjetër. Vazhdoni të shkoni një video. Përshëndetje, që mas 2 ore punë dhe në 3 ore ka shku puna, dhe si kemi hek, ka pas probleme, shini dhe vetë se nuk jenë pjekjen, në thonë jenë shkatru këto kretë, edhe rritëm mi hek. Të shdo sanë të dihet, tubi, uminët, diski, fëdiri, këtë dhe të zavëndësohë me pjesë të reja. Po, vazhdojmë prapë, këtë i ka pjesë, këtë i ka pjesë të reja që dhe të zavëndësohë, në shdojësëm me këta, me këto, mes fëdirin, amortizirin, e këtë me rëndë kështu, pjesë të janë, këtë dhe të zavëndësohë me të reja. Sot kalum të anë ditën të punum, ndrum cilindrin, ndrum pasqyrën, diskin, amortizerin, fiderin, gumicat atje, gumicat këtu kretë. Shkoj dita të punum kretë, vetëm e përfundu një rotë, rodhës për sot e përfundu, vetëm nga kam e të rotë a me qitë.
Motorin e kena lo, sa kemi mujt me nis me pa se s'ka du t'mund ru. Në masi t'punohet motorit prap kemi me lo dhe një herë në kun, po pa ka shumë problemet si shka ka. Sa ka qenë i përlyt shumë, ta është vetëm është hekë. Pastrimi ju ka bërë shekë me Oșin, betulina, ce i-a pas în aia, în pastru, ridicul. Dacă ne echim în pastru, s-a făcut mult me intervenu, cum poate. Tash kena me intervenu edhe këtu, kena me hek edhe ato krejt poshtë, me ndru me i kontrolu. Tash kena të servisu motorën, krejt, që e pjesë, që është motu. Tash kada kada këtu kena me intervenu pak. Këtë kanë mundru, këtë që shpëshini me këtu, me krejt, këtë shka ka, ka mundru. Në servisu. Qështu, edhe këne, kanë më rukajt me punë tukë të ujit, benzinit, me kajtë, a më la mu pastru, mirë, me këshyrë, me bënë gjendjet mirë. Pasi tira të një fillim me më tua pet.
me right.